Euronix, numri një elektronikës në Evropë, më në fund mbriti në Tiranë. Sipërfaqe prej 2000 metra katror, teknologji e lartë, gamë gjerë produktesh, të rejat më të fundit me çmimin më të mirë, mundësi blerje me kredi në një mega dyqan si asnjëherë tjetër. Ekspozim inovativ për të ofruar cilësi dhe shërbim maksimal. Euronix së pret me qindra produkte, nën koston reale, nga dhjetori në qendrën tregtare Crystal Center.